Bashkëbisedoja me një të moshuar Maqedonas i pangarkuar dhe më interesonte opinioni i tyre. Se si është? Dhe i pyes, si të duken kandidatët për deputet? Dhe si komentohen te komuniteti i juaj? A e dini si më tha? A e dini tha si o puna? Na vjen i noti pse s'është i yni Bujar Osmani, po është i juaj. Vlezër e botrë. Ky front nuk është ndërtuar për një përdorim të përkohshëm. Ky front është ndërtuar për staza dhe veprimet e gjata.